Nuk i lëm vend imagjinatës, ish konkurrenti, mbështet tek makina e policisë të dashurën me bikini të vogla, do kapen të gjithë kriminalët. Ish konkurrenti një ndër personazhet më të spikatur në këtë reality show pas skandalit me njërën prej konkurrenteve. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me sa duket, nuk e ka as pak problem që në rrjetin e tij social të postoj foto shumë provokuese me të dashurën e tij. Bëhet fjalë për Arion Lulin, i cili së fundmi ka postuar një foto të të dashurës së tij, Serena Sulës, e cila njihet për twerkun e saj të famshëm. Serena shfaqet me bikini tepër provokuese, teksa qëndron pranë një makine policie. Me hyrjen e Serenës në detyr, do të kapen të gjithë kriminalët dhe do të gjobiten të gjithë pa përjashtim, shkruan Arioni në foton ku e dashura e tij nuk i ka lënë vend imagjinatës. Thank you.